Ky është ambienti ku është vendosur urgjenca e spitalit të Laçit pas tërmetit të 26 nëntorit. Situata e krijuar nga dëmtimi i godinës e ka vështirësuar punën e bluzave të bardha. Banorët ankohen se nuk marrin shërbim dhe se shpesh sorollaten pavarësisht problemeve. Bon, për zotin, në kanë sorollat cak me e ne, për mi bërë analizat të gotës për në vjeqa e tja, po të më analizat, po më sërë për e kemi gjerë. Se të një, së të një ndërkurat. Në shumë të e, të rështë në marrë për analizat, e lasë të ndonë. Mija me temperaturë, me infekcion, dhe gjerë në shpitel. Nga ana tjetër, me gjithë vështirësit, mjekët tonë se të gjithë pacientët që paraqiten çdo ditë në këtë qendër të improvizuar marrin shërbim. Kushtet e urgjencës janë optimale, por domosdo që në një spital shërbehet më mirë sepse janë dhe specialistët, janë dhe shërbimet përkallëse të cilët e ndihmojnë urgjencën. Por aktualisht në këtë qendër janë plotësuar të gjitha kushtet e mundshme për të pasur një urgjencë me kushte optimale. Në qendrën e urgjencës së Laçit, fluksi i pacientëve është shtuar gjatë ditëve të fundit për shkak edhe të virozave të stinës.